أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنبدأ بذل عظيم التقويم تم الله عز وجل صلوات وسلام على رسول محمد عليه الصلاة والسلام. باش هذا مشير عز وجل وعلى شوف بيتا فاميل نتي شوك تي سنشر بسنك ذن بجيت أتاتش باسون دي دي تنجو كيمت إمي تكسيك لي إلي جراتة ونيا بروسي كورانورة بورتي إذا سوتوشت بروسي e surës El Hujurat, konkretisht ajeti 2 i kësaj sure, që kjo sure realisht flet për edukatat më të rëndësishme në fenë Allahut Azza wa Xhel. Edhe ky ajet ka të bëjë me edukatën ndaj vullës së gjithë pejgamberëve, më të dashur të krijesave të Allahut Azza wa Xhel Muhammedit alayhi salatu wa salam. Tha Allahu Azza wa Xhel, duke na udhëtuar në emër të imanit besimit, ja ulladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون ويجينا بسورة الله عز وجل موس انغريت نزين توين بيزرنا بيغامي السلام ده موس بيسدوني مع زوت لارت اشتو سيفلت نزشم من يوم تيترن المنوية چه تموس يهمني ويد برا توايا چه نيجة تثيل يوم موس تا هتوني نمالش كو آيات راليش كاشين پر صحابة رضي الله عنهم اجمعين چه كتيات مجلسين تيرو بيغامي السلام ata mos me ngrit zonin gjatë bisedeve në atë mëgjlis dhe normalisht mos me dhe thot mos me thirë pejgamberin alayhi salatu wasalam ose mos me ju drejtu pejgamberin alayhi salatu wasalam me gjëra dhe thot të cilët na ju drejtojnë me një tjetërit thjesht kur t'ju drejtoni pejgamberit zotit drejtojnë dhe thot me respekt duke mos e ngrit zonin dhe ndaj tij sallallahu alaihi wasallam. Normalisht na nuk e kemi taku pejgamberin e Allahut, por e besojmë, e duam atë dhe dëshojmë takimin me të, pasojmë rrugën e tij. Por neve vlen që sa herë që flitet hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me i dëgju, me vëmendje, me kujdes, me i respektu, nga se dietarët kur është dash me thonë një hadith, pyetje ka pas që është parfimos edhe është vesh bukur, nga se thot po thëm fjalët e atij që fjalët e tina jonë shpallje sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, të mos japni përparësi askujt tjetër para thënies së pejgamberit alaihi salatu wasallam dhe mos ta kundërshtojmë urdhën e tij sallallahu alaihi wasallam. Për çështjeve që kanë nxjerrë ulemat është se nuk lejohet me ngrit zonin në xhaminë e pejgamberit në Medinë. Inshallah Zoti ja mundson me shku numre. Do thotë të gjithëve, qoftë amrës e nesit erdhës apo amelës apo albës, dhe normalisht keni qenë me shku numra, po ku t'ju forcohet ma shumë imani, dëshira shtuat ma madha dhe ma shumë në ato momente. Si do qoftë, është për edukatës që mos me ngrit zonin në biseda, kur t'aku është me diken, e as duke lezu Kur'an në gjamin e Rasulullah s.a.s. në mënyrë që mos me i pëngu njerëzit që jenë atë gjami. Pastaj prej dovive është, kanë herë ndodhë që njëri u mi prish punë të tinat mira. Edhe këtë prishje, shumicën e rase, mos me hetu, mos me ndje. Edhe normalisht kjo është rrezikshme, shkak se njëri bën mirë, mundohet me bën mirë, por kanë herë bën fjalë edhe gjeste edhe vepra të cilat i azhdukin punët e mira Zotin e rujt. Edhe këtë fare mos mundet mos me ndje njëriu. Edhe ku dalë para Zotit, me dalë i bankrotum para Allahut Azza wa Xhel. Allahu mos ta bëj prej të tillëve. Gjithashtu obligohet të respektimi dhe ndërimi i pejgamberit selam. Edhe kur ka qenë gjallë, po edhe mas vdekjes së tij. Mas vdekjes së tij duke i përhap fjalët e tij sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit sot e hasim nëpër rrjetet sociale, Facebook e Instagram, subhanallahu. Janë gjendje lloj-lloj poetit me aqit fjalën, lloj edhe njerit. Nuk janë gjendje edhe me hadithe të sakta të pejgamberit selam me i shpërndan një nga një. Sallallahu alaihi wasallam. Për frymëmat e respektit është me ndjek sunetin e tij, mos me kundërshtu. Me mbrojt nderin e tij edhe mas vdekjes duke shkruar shkrime për virtytet e tij të larta, për moralin e tij sallallahu alaihi wasallam, dhëmshmërinë ndaj të varfërve, sjellën me të tjerët. Pastaj ka qenë urnëk për neve. Dhe kur dikush tenton me njollos personalitetin e tij, na me mbrojt me shkrime, jo me gjeste pa lidhje dhe jo me veprime çurrëdhëse, të cilat veprime i kundërshton Islamit dhe nuk janë sipas porosive islame. Gjithashtu, porosia realisht ka qenë për sahabët radiallahu an,
që kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vjen në takim me sahabët, ata kanë kujdes me të. Të mos flasin me Zot lart në mezhles kur është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të mos i japin përparësi fjalës së dikujt tjetër, kaq i fjalës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kur ti drejtohen të dërguarit të Allahut, mos ti drejtohen me Zot lart. Por me Zot të terbijes, edukatës, sigahije dhe normalisht kur flasin me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, flasin me Zot tult apo duhet të heshtin kur ai flet sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo ka në dy aspekte. Aspekti i parë është mos ngritja e zërit në dua kur flasin në xhamin e tij. Pra i ka dëgjuar pejgamberin do njerëz duke bërtit, duke lut Zotin, i ka thonë shka po bërtitni, ju sini duke lut një Zot i cili nuk dëgjon, i cili nuk ju përgjigjet lutjet e tuaja, andaj s'ka nevojë me ngrit zonën. As në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do thotë mos me ngrit zonën as në dua. Pastaj kur vjen ndonjë thënie e tillë e pejgamberit sa më fjalë hadith, ta mësojmë përmes, ta praktikojmë. Edhe mos t'i japmi koment devijum, edhe mos t'i japmi thënies e tij. Do thotë thënies e dikujt tjetër përparësi para thënies së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe normalisht Allahu ka thënë që vepra kanëra është duken njeriu të mira, edhe ai të mos e ndi fare këtë çështë. Kjo është normalisht më ardhur pe gjithave, nga se kur zhduken veprat, a ka të nëse vë problem jo s'ka. Se humbet. Humbet problemi për to kur shka, kur zhduken dhe prishën veprat. I ke marrë dhe dru, edhe ke buni një shtëpi të vogël. Ja edhezat atë vend. Djegën. Kur shkon ata dru enes? U buan çka? Pluhura dhe hi. Se kur zhduken mos ka as problem. Lip hala mund të mos ka mundi. E ki djegë. Që është so është kur shka i zhduk veprat me punë shia dhe me fjallë shia Allah i në rujtë. Gjithashtu, shumë njerë normalisht punoj mirë, mundohen më konë musliman mirë, por i zhdukin veprat e tyre me gabime fatale. Edhe këtë e bojnë në emër të islamit, së do mosë që janë grupët e devjume që i mështetën islamit, apo i mveshin islamit, edhe flasin gjërat të që dyshme, që fë pejga me sëmë për Allah në zogjel, flasin pa dije, apo bojnë vepra që dyshme, që ma ato vepra kinë ata shka, po dojmë ofru të Zotit, ata janë largë zë Zotit Xhelaluala. Për të sjellë pejgamberi sa i ka pyetur dhëtarët. Wa la yasaluhum an khalaqa as-samawati wal ard. Yaqulun Allah. Kur të pyetë dhëtarët, kush e ka krijuar qiell dhe tokën? Kush e ka krijuar? Thoin Allahu, ata thoin, po ti thu. Kur të pyetë pejgamberin pse po adhuron dikën tjetër jashtë Zotit? Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Astaghfirullah. Na thosin ato ja dhuru këta. Po për mes ty me ku me shku, ma fu dhe Zotit, stafla, s'ka ndonë, me voj me pas nërmesim me steja dhe Zotit. Andaj, muslimani e respekton adithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e dëgjon me vëmendje fjalën e tij, e pason atë dhe e mbron fjalën e të dërguarit të Allah dhe nuk jep përparësi as kujt tjetër para fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A nëse ti ke shpresë po ashtu është rregulli fetar dhe islam. Inshallah Zotit na mëson mund të takojmë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me dash sunetin e tij dhe me jetu me sunetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Zotit dhe masmir walhamdulillahi rabbil alamin.